është mbi partit, për këtë vend kanë derdhë me qindra e mira dëshmorë, gjak, kanë ra që ne me qenë të lirë, me qenë të pavarë, me jetu të lumtur, me qenë gjithë së bashku, me ndërtu këtë vend, dhe ne sot më përla dhe mos me jetë para, kjo nuk është keq, është shumë keq. Kështu që ne duhet punojmë, ta ndërtojmë vendin dhe mos shikojmë probleme të reja mi sjellë vendit. Vendi jonë ka nevojë më ndërtu, më zhvillu, dhe vendi jonë ka nevojë për popull. Nuk ka nevojë me ikri një për vendit tonë, kur ke mundësi me majtë mërna. Albert, çka ka nëzit ty ka shumë, dhe me thonë, kjo mlef edhe kjo, dhe me thonë, kjo shgënjim, se në ke pos në e halë të rombur, se nuk është, unë e kam të gjurë që kur ke dosh me im punë baherët, kanë kërku dhe pa ora, është e vërtet? Po, shumë e vërtet, ka qenë në bas tragedisë që kom pas në familje, që sa do është edhe ditëlindja e njonit për Llaznive që më ka dek Aldionit, pra sa do është ditëlindja ati, e fatkeqësisht ai nuk është në mesin tonë. Në atë kohë, pas dy tragedive të një pas njëshme, brenda 2 muaj si familje, ishëm dhe një gjendje pak si edhe traumë emocionale, po pastaj edhe ekonomiko-sociale, edhe vendosëm me provu në njërë të regullt, jo të pa regullt, me u punësu, ishte një konkurs në kek në atë kohë, ku kërkueshin një teknik në ndërndarisë. Ishte viti 2016, nëse nuk gaboj. Edhe atë kohë, pas shumë bisedave, prindi e merë një telefonat për disa zyrtarëve të lartë, ndoshta nuk është mirë me cek partinë, edhe i thojnë që mësës jo mu personalisht, po dikujt nalt ati do të mja 3.000 euro, nuk e di shumë kush është nalt atje, e nuk e kishë mas 3.000 euro mja do, kështu që e këthim prapa. E kush ka qenë personi që ka unë zbanë me publikua? E marrë vesh, që shë kom folën, mi falë krejt, edhe me hecë jetën për para. Në më honë s'pethojmë sonde? Jo, s'ke me thonë asëherë, sonde nuk le bëthojmë. tjetë ndërgjegjën e ti, sepse ajtë sonde ashtu e dëgjën, le tjetë në ftyrën e ti, le tjetë në ftyrën e ti. Po është e vërtet, Albert, a përdem, nuk është? Jo, është e vërtet. Po. Unë i kam kërku me falë edhe ato dhe me vazhdu jetën para, sepse jeta vazhdon edhe jetës para. Edhe duhet me falë. Qëndrimi pas ka në lu biletën edhe ti ke po son të munis, po qëndrimi të kanole edhe mos me shku në Shkopo, është e vërtet? Po, në fakt, dje kun pas munis edhe kun ka ndalë. Bravo, ja të vidje. Përdrysje, po? Kun pas shumë mesazhe ose komente, jo, po, qa ke vendos Albert që të kemi përkraje, pse të qëndrimi, i këmë thonë, o vlot, pra se me qenë parti ose politikan, në spore jemi qytetarës të Republikës. E në shqiptarë? Kjo është, kjo që ka shprej qëndrimi o thjesht një solidaritet, një qasje o monë ndaj meja dhe nuk jam unë vetë të vërosë i porë, unë pas ta jam informu për i meqve të shumë që qëndrimi ka bo edhe shumë të mira si në rostin temë, ku i ka këthy ma dje dhe për i nërgatës. Qëndrimi me unë di që nuk është rosti por Alberti, ti ke kthy shumë njerëz edhe njerëz dherë qëtuar këtij vendi, dhe më thonë ka pos ish veteran të shtëpiqlimtarët Kosovës, njerëz dallum intelektual, ndryshëm, që i ke bind. Para ti kam një 6. A mujna me përmenda njënën? Po, nuk ka nevoj me përmendë. Ata nuk e kam bo vetëm për mu, po ata kam bo edhe për venin. Absolutisht. Edhe rrog për rrog, sa rrinë jashtë, pse mos më ndërtu venin. E qka ko me punu Alberti të drejt kalzona tash, hajde, cilmi pak? Ka me punu punën që e marrë vesh me punu. Për i se po brët gazda, po? Po, në njërën nga të 7 kompanit, je marrë vesh me punu, dhe këtë do tjetë pjesë e kompanisë i sopër. I se po brët gazda. Albert, qka keme bu aty? Ka me punu në shqitje. Kontrata? Shqitja, po? Letë. Po, krasa s'hojna qëfar do që është qëndrimit neveshme. Mësik për punë një gjizurë me e kushtu Albinit. Rëjnë në rohë. Ja, më ka thonë atë Albinit, ta jena partien verë, një orë dhe kemë qësë për shefe me punu. Se që një orë ka me punu ma shumë. Që edhe një pyetje tjetër tash më kujtu kështu këtë rasisht, Albert. Me datën 17 shkurt, ditën e pavarësisë Republikës Kosovës, është bo me di që do të bëhet një protestë jashtëzakonshme kundër gjykatës së Hagës që po i akuzon krejat të shtëpiqlimtarët të Kosovës pa faj. Çka
kemi thonë ti për këtë punë. Me që jenë Kosova, kemi qenë pjesëmarrës, a beson pavajsinë E kom thonë ish krejut për e kom thonë më herët edhe po besoj që do të masovikisht me përkrah marshin, me dalë në marsh, sepse tek e fundit njëri prej tyre është edhe kushëria jemi ngushtë i fshatit. A beson pavajsinë e kushërimit tanë? Recep Selimi, pastaj afër është edhe Hashim Thaçi. A beson pavajsinë e Regjës edhe të Hashim Thaçit? Mbaru që kes. Bravo, dorë të gjithje. Bravo, Albert. Faleminderit shumë. Qëndrem? Edhe në protest po vjen bu. Normal vare. Na jena ti verë. Shka po që t'ikni edhe media? Diskutime, a? Po. A doli pak edhe në tema tjera, ti e konë në Zvicër për të investime burë. Shka po zijet, kalëzër në drejt? Çka po zijet? Po zijet diçka. Unë e di që të më thonë ti je shumë modest, dhe s'ki qef me dalë fërna për media, me thonë që e bona one, po për ndryshe ti ke qenë organizatori ditëlinjës së erujt të unë komtar që është ka se Skënderbeu, shumë iniciatori, shumë çështje të tjera. Çka po zijet në Zvicër? A kemi sjellë investime në Kosovë prej? Në Zvicër janë disa investime të cilat jemi duke i përgatitur për Kosovë. Janë dikon rreth 160 milionar investime që do të vinë në sektorin e energjisë. Gjithashtu kemi edhe disa negocime që kemi filluar më herët me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë edhe aty që sonte vetëm ma kanë rikonfirmuar se do të fillojnë në startupin e parë prej 200 milionare investim në Kosovë. Ne jemi në plan, në përfundim të planet të fizibilitetit dhe dokumentave në Kosovë që ti hapim rrugë atyre investimeve dhe besojmë se gjatë muajit shkurt do të jetë rrugë cilës do të qeveri që do ta bëjë qeverinë që ti formalizoj ato dokumenta dhe të vazhdojmë. Një pyetje, ju për shkak që është Alberti këtu, as për shkak kërkuj, po për shkak meje po më intereson kështu si emision, s'kam kur gjë kundër kërkuj. Çka kemi thonë investitorëve për që tregun e hapur të rrymës, është ka gjë problem që ndrem. Po duhet na mërdhitën këtu. Fatura sa po vjen ty, klimat i kanë oltë natë. Ço të vurja. Më po ndjego burr. Ne Pistafti ju vizitit. Se protestat kundër tregut të hapur i kam bërë në dhomën e tregtisë dhe kam qenë një nga organizatorët, sepse kemi dalë dhënshëm, pa planifikim, pa lajmërim, pa përgatitje, pa i mbush kriteret, pa si gjo, dhe kam fillova në personalin këtë punë, sepse plot biznesën në vend se mi arrit rrogat punëtorëve, na do të me pagu haraq rrymën. Ja vërtet. Sepse mo ta shokët e Albertit mi dëgju thënë ju e keni shit kecin. Ja, Alberti ka thonë që si ka fojt veçan. Shokët e Albertit mi dëgju thënë ju e keni shit kecin. Me marrë me shiku edhe me respektu marrëveshjen e kecit del fajtor që është zëreja. Sepse shitja e kecit është bo ndryshe, edhe nuk implementohet shitja e kecit. Investimet keci ka përfundu, edhe marzha e shitjes që ka të drejtë fitoj keci është vetëm 6%.